Ky vend quhet qendra e universit, ja çfarë ndodh aty. Vendi që shihni në foto është një nga vendet më të veçanta në botë, i cili ka mahnitur shumë njerëz, madje nisur nga kjo ai quhet qendra e universit. Por çfarë ka të veçantë ky vend që vizitohet nga miliona turistë dhe për të cilën kanë dalë dhe mite të shumta? Flitet se kushdo që futet në këtë rreth dhe thot diçka, zëri kthehet mbrapsht në një forum jehone, ndërsa personat që ndodhen afër tij, por jo brenda rrethit, nuk e dëgjojnë këtë jehon zëri. Interesante apo jo, nëse doni ta vizitoni për ta provuar dhe ju, se çdo të thotë të jesh në qendrën e universit, vendodhja e tij është në Tulsa të Oklahomas.